Po të themi te tema e 27 prillit. Për ndryshe publik i dashur, Zjantin Selan më 27 prill 2017 është sulmu. I kam bërë atentat për një arsye. Unë me sa e di që ke dashur më fuqi shqip në parlamentin e Maqedonisë. Konkretisht me qenë kryetori parlament shqiptar. Do të rëgjitje për këtë veprim. A është e vërtit? Po, natyrisht që është edhe ai një ndër elementët pse jam sulmu, ishte dita kur u vendos që para prakisht ishim marrëveshje për e të parë do të zgjidhet kryetari i parlamentit shqiptar. Apo, po nuk ka qenë vetëm ky shkaku, ka qenë komplet ideja, vendi ishte orientuar në rrugë të gabuar, ishte orientuar drejt aleancave me Rusinë e Serbi, si pasojë e regjimit kaluar të VMRO-s, DPMNE-s dhe BDI-s. Ky ishin dy komponentët e regjimit. Po nga ana tjetër unë shpesh them, unë bëra detyrën time për fajsues popullit. Kur të ndash mendjen që ti jesh në dhe të hysh në politik, duhet ta dish që politika bartë edhe rreziqet e veta, dhe është shumë e rëndësishme që të përfaqësosh interesin e votuesve në emër të cilin ke marr votën. Unë thash që demokracia është ndryshim më herët, po demokracia është edhe përgjegjësi para premtimeve të cilët i jep. Apo. Unë i pata dhënë për krahje aso kohë qeverisë, jo për interesa dhe nevojat mia personale. Po ka pas kusht kryeministri i vendit zoti Zoran Zaev që unë do ta përkrah në qoftë se zgjidhet kryetari i parlamentit shqiptar, në qoftë se votohet ligji për përdorimin e gjuhës shqipe. Këto kanë qenë dy elementet kryesor, më e rëndësishme ka qenë ligji për përdorimin e gjuhëve dhe pa ta premtuar që brenda 100 ditëve kjo çështje do të kryhet dhe u kry brenda 100 ditëve dhe pas 100 ditëve unë dola për qeveri. Bravo. Sonte, na e kemë